Gjyra. Si të duket shtëpia pa drita? Mirë, e? Mirë, po e themi mos na kthejnë më dritat në shtëpi. Nëse kam problem, unë Nuk. kam parë këtë periudhë seriale kështu të shekujve të kaluar, që s'kishin drita fare, anyways, kështu që po më duket vetëm se më qenë bërë në serialit. A, e çkleta ti. I'm reliving my series. Ai është një patria, by the way. A ti që në Tiranë, thënë kur i kënë drita, e kërë vdalla. Sa? Më që të thë? Dalë një shpirë të ratë. Edhe këtu? Më vërte? Dalë një shpirë të ratë. Qërë thua? Dhe së të linë gjithë në atëm me fletë. Po. Lapë që, bismillah. Edhe ti shpullin të flokë. Më njëri kjo. Ti shpullin të ty qirën që të kanë të rëkë. Në lagjën të më ka prishja të automatit të dritave. Argon fashtë.